إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارنا الله وإياكم من النار. أما بعد، تندروار بسيمتار جيخا لفظريمة يبكاسين الله تفت من ذات باور تاك زوتي تعالمينت أتايا فالي دارون دارون تبريتي دين دفالي كنكوين تك الله كنكوين استهيم نغا أكيشة أفبرا بتونا ذي نغالكسيا أفدفت أفتونا atë që Allahu e udhëzon dhe orienton në rrugën e drejtë nuk ka kush e largon prej saj, dhe atë që Allahu e largoi dhe e devijoi nga rruga e drejtë nuk ka kush e udhëzon për poshtë tij. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka të adhuruar tjetër që meriton të adhurohet pra përveç Allahut i vetëm dhe i paortak, dhe dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi është robi i Allahut dhe i dërguar i tij. Mbi të qofshin lëmtata të shumta në shpëtimin e madh i Allahut mbi familjarët, shokët dhe të gjitha ta musliman dhe muslimane që e pasojnë rrugën dhe shtegun e ti me përpikmëri deri në ditën e llogarisë. O rob të Allahut, sot do të flasim për disa çështje të cilat janë ekstremisht të rëndësishme që t'i mësoj ato besimtari dhe besimtarja, ashtu që të ruhet prej tyre, t'i mënjanoj ato dhe të parlajmëroj prej tyre, sepse ato janë anullues dhe prishës dhe asgjësues të islamit të ti. O rob të Allahut, dijeni, ju më shiroft Allahu, se prej gjërave që prishin dhe anullojnë islamin e robit janë 10 anullues. I pari në absolut është shirku, pra ortaksia në adhurimin Allahut të lartësuar. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala në librin e ti madhështor, thotë inna Allahe la yaghfiru wa yushrike bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Thot, s'ka dyshim se Allahu nuk fal që ti bëhet aty ortak në adhurimin e tij, dhe fal përveç këtij gjunahu atë që do prej gjunaheve të tjera. Thot i lartësuari dhe i patmeta, innahu ma yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi al-janna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Vërtet kush i bën ortakëri Allahut në adhurim, Allahu ja ka bërë atij të ndaluar xhenetin, dhe vend strehimi i tij i përhershëm do të jetë zjarri, e për të padrejtët nuk ka ndihmëtar. Dhe thotë i lartësuari, wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Vërtet të shpallur ty o Muhammed, si dhe gjithë pejgamberët para teje, nëse do të bësh shirk, do të vendosh Allahu ortak në adhurimin e tij, do të asgjësohen dhe anullohen krejt veprat e tua, dhe në botën tjetër do të jesh prej të shkatëruar. Dhe prej shirkut është thërja, pra të thërësh kurban i kafsh për dikë tjetër për posa Allahut, siç është thërja për xhinin apo për të vdekurin në varr. Pra të thërësh i kafsh duke kërkuar që të ruhesh nga e keqja e xhinit, apo duke kërkuar që t'i afrosh një të vdekur në varr, kinse beson se ai është i shenjtë dhe ai të bën dëm dhe dobi tek Allahu subhanahu wa taala. Allahu na ruaj pra nga shirku dhe dëgjimet e tij. Çështja e dytë është
ai që vendos midis vetes së tij dhe Allahut ndërmjetësues, i lutet atyre u kërkon ndërmjetësimin dhe mbështetet tek ata. Ky ka mohuar me unanimitetin pra dakordsinë e të gjithë muslimanëve. Për këtë të Allahu të barë utajnë në libre në tipi stik, وَالَّذِينَ اتَّخَذُ مِنْ دُونِهِ أَوْلِيَا مَا نَعْبُدُ مِنْ لَا لِيُقَرِّبُونَ إِلَى اللَّهِ زُلْفَا. Thot, dhe ata të cilët morën për dhe miq dhe aleat, thonë, ne nuk i adhurojmë ata, betëm se që të në afrojnë ma afrë pra tek Allahu. Ndaj kujtes, në vetët tona dhe familje tona dhe të përlejmërojnë nga ta mësiman që shkojnë të këvarët, që shkojnë të këtejgjën, pyrbe, kurorat e marit, e merat, duke ju lutur këtyre vendeve. Ky është azjesim dhe anulim dhe prishje e islamit dhe e fes. Dhe përfundimi si që të gjuam e ka në zjarë. Anulusi tretë, Allah i përgatove me si dhe ti, është a i cili nuk i gjykoni, si mohues pra si qafira i dhujtarët, apo dyshon në kufrin e tyre, apo e kosteron të sakt rrugën dhe besimin e tyre, edhe ky ka mohuar. Thotë Allahu i lartësuar, mbi Ibrahimin a.s. i cili i tha popullit vet, tha inneni bara'u mimma ta'budun, illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin. Pra si u distancua dhe u largua dhe e mohoi Ibrahimi besimin e kotë të tjati dhe popullit ti nuk e thënë, pa dyshim se unë jam i pastër dhe largë nga saj që ju adhuroni, përveç atij cili më krijoi, vërtet ai do të më udhëzoj mua. Ndaj kujtes nga ta musliman që thonë, edhe thonë vëzit tanë të krishterë apo vëzit tanë njehudi, ndërkoj që Allahu subhanahu wa ta'ala e ka gjykuar dhe i indin dhe humbjen e tyre, pasi që e kjetësuan, ndryshuan Teuratin, Injilin dhe Shëriatin e dy pejgamberëve para ardhës Musaj dhe Isaj selam, i ka quajtur ata si idhujtar, sepse jahudit çfarë morën Uzeirin për të adhuruar vetë Allahut dhe të jetërsuan Shëriatin e Musaj dhe selam, dhe të krishterët apo nasarët, nazarenët çfarë e morën Isajin të vinë e Mërjemës, disa për Zot, disa për birë të Zotit, disa për pjesë e trinisë të shenjtë. Ndaj kush mohon, kush dyshon në kufrin, pra në mohimin e tyre, a i është farë për një shtruës i Allahut, i libri ti dhe i të dërguarve të ti. Anulues tjetër për anulusve të islamit, Allah i begatoft është, a i që beson se ndo një udhëzim, veç ati të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, është më i plotë se udhëzimi i ti, apo se i gjykimi i dikujt tjetër, është më i mirë se i gjykimi i ti, si që është a i që preferon gjykimin e tahutve mbi gjykimin e ti, sallallahu alaihi wasallam, ky është kafir, pra është të mëhues. Thotë Allahu të barë të në libre të të shtik, em lahum shuraka u sharau lahum min e dini me lem një edhe mbi hilla, thotë, a val kanë ata ortak që ligjëruan dhe lejuan për ta fe, të cilën nuk e ligjëroj dhe nuk e lejoj Allahu, sigurisht jo. Pra kjo është një pyetje thon dietarë, çfarë? Retorike dhe është pra mohuese, pra nuk ka kush që të bëj dhe të lejoj apo të ligjëroj një shariat për poshtë shariatit të Allahut dhe që është mbi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe thotë i lartësuari në jetën tjetër, "Wa in ta'tumuhum innakum la mushrikun." A nëse ju bindeni atyre në të shariat apo rrugë që ata shpikën çfarë? Vërtet që ju jeni mushrik, dhe thotë i lartësuari duke e mohuar besimin e ati që pretendon se beson, duke thënë fela wa rabbi ke la yu'minun, kurse si jo pasha Zotin tënd ata nuk do të besojnë, hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, derisa do të marrin ty për gjykatës në mos pajtimet që kanë mes tyre, thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadayt, e më pas mos ndjen bakënaqësinë vetë të tyre mbas gjykimit tënd, do ju sallimu taslima, dhe të dorëzohen të bindur. Pra gjykimi është gjykimi i Muhammedit selam, qoftë ai kur ishte gjallë, qoftë ai mbas vdekjes, pra është gjykimi te libri i Allahut dhe tek suneti i sakt i tij. Ky është gjykimi mes muslimanëve. Ndaj kujdes nga ata musliman që kërkojnë gjykimin e lindjes së perëndimit
dhe të legjislacioneve që nuk i ka shpallur Allahu subhanahu wa taala dhe janë të kënaqur me atë gjykim. Thot Allahu i rasuar duke na qortuar ashtu thot e fe hukme el jahiliyati yalhun wa man ahsana Allahu hukman liqaumin ya'lamun. A kërkojnë ata gjykimin e jahiliyetit? Në kohën e ignorancës arabe çfarë shkonin ke fallxorët, ke magjistarët, të ata që shifnin fatin për të gjykuar mes tyre? Sepse kishin braktisur shëriatën e Ibrahimit dhe Ismailit alayhi salam. Dhe Allahu pra i qorton nga një kërkesë e tillë. Pra kjo është çfarë? Anulues dhe asgjësues dhe fshirës i Islamit të robit. Anulues tjetër i Islamit, Allahu i përkatoj dhe urojt nga këto, anulues është ai që urren diçka prej asaj me të cilën në erdhi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, edhe nëse e vepron atë. Pra një tillë ka mohuar. Dikush tallet me mizvakun, që muslimani pastron dëmbët e tij, në çdo namaz për serdit, apo në çdo abdes për serdit, apo kur ngrihet për namazin e natës, siç vepron dhe Muhamedi selam, dikush tallet me mjeka dhe me mikrosha për muslimanëve. Kujdes se kjo është kufër, është dalje nga feja. Dikush tallet me rrobën që muslimani i synelit e ngrën mbi nyjen e këmbës. Si është urdhëruar nga pejgamberi selam, sepse ajo që gjendet në nyjen e këmbës për rrobës është zjarr. Me një diçka të vogël nëse tallet nga feja Muhamedi selam, edhe nëse vepron atë, ke dalë prej feje. Dëgjoni çfarë thotë Allahu lashuan në librin e tij fisnik, thotë: "Dhalika bi annahum karihu ma anzala Allah, fa ahbata a'malahum." Thotë në surën Muhammed, ajo është shkak se ata hipokritët e urryen ato që zbriti Allahu, kështu që ai u aprishi, u azhësoi dhe u anuloi veprat e tyre. Tek Allahu kemi të hyjmë nga këto anulues të tjerë për pasaj. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruh innahu huwa al-ghafurur rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa sallallahu wa sallam wa barak ala al-mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba huda. Do pas të ndëruar besimtar, anulues tjetër për anulusve të Islamit, pra që duhet të ruhemi prej tyre, të largohemi totalisht dhe të palajmërojmë njerëzit prej tyre, është ai që tallet me diçka nga feja e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, apo me shpërblimin e saj, apo me ndëshkimin e saj, ky ka mohuar, ka dalë nga feja, është dezertor dhe ka praktikuar Islamin pasi që pa të besuar. Thot Allahu Teala për të tillën në Kur'anin fisnik, thot: "Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastehzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum." Thuaj o Muhammed, a me Allahun, me ajetet e tij dhe me të dërguarin e tij ishit që talleshit, mos u shfaqsoni, ju mohuat pas besimit tuaj. Thuaj se ky ajet i është shpallur për Muhamedit selam në luftën betejën e Tebukut. Kishte dalë me luftu romakët që të gjithë në pa forcën dhe kenarin dhe që muslimanët nuk e kanë frikë armikun. Disa prej bashkëshoqëruesve të tij që pas Allahu i gjykoi si e besimtar dhe hipokrit, çfarë rrugës, çfarë than duke u tallur, duke i qeshur për të kaluar kohën, than: "Nuk kemi parë si Muhamedi dhe lexuesit që janë në tet Kur'anit, njerëz që kanë pramendjen e barku dhe ke mbledhje pasurisë, edhe që gënjejnë me gjuhët e tyre, edhe që janë frikasa ku përballen me armikun." Një prej sahabëve që prezantoi aty i djalosh i tha: "U poshtrosh dhe u shkatrosh o armiki Allahut. Kam për të lajmëruar pejgamberin selam për të që the." Dhe shkoi që ta lajmëronte pejgamberin selam dhe gjeti që shpallja e pat çfarë para prish. Dhe vinë këta bura që të shfaqsohen, e kapin për freri kafshën me mesram, duke i thënë: po bënim shaka, po bënim qyfyre rrugës për të kaluar rrugën." Ai nuk i shikonte në fytyrë dhe nuk i përgjigjej tjetrit, duke thënë: "Qul e billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un." Thuaja me Allahun, me ajenën e tij dhe me pejgamberin e tij po tallëshit. Qad kafartum ba'da imanikum. Mohua, bët kufër mas imanit tuaj. Dhe i kujtes që të tallesh me fenë Allahut, me diçka që gjendet në Kur'an apo Sunet, me diçka që ka shpërblim me xhenet apo me zjarr, qoftë ajo sagrimca, del nga feja. Qoftë ajo me fjalë, qoftë ajo me gjeste, apo qoftë ajo në zemrën tatë.
këto janë tre lloje që mund të bëj robi kurdhur. Me fjalë, me bindje dhe me vepra. Allahu na ruaj. Më pas sigurisht që anulues për anulueset e islamit është magjia, sihri. Prej saj është atëf ka dhe sërf, shfarë ndarja dhe lidhja. Të ndash me disë dë njerëzve që duan, apo të lidhesh me disë dë njerëzve që nuk duan, apo magjia që ti bësh njerëz që ti janë sërmurë që shikojnë alucinacione dhe të shkatërosh jetën, që se ke haset, ka shqityre. Dhe shkon kërkon tim të magjistarët, të cilët përdorin fjalë dhe vepra dhe hajmali, për të shkatëruar jetën njerëzve dhe për të tjetërsuar realitetin. Kjo është kufër. Thotë Allahu të barë të ala, prasë argument për të shkjën Allah nërshuar, që i thonë surët al-Baqara, wa me ju allimane min ahadin hatta jekul innama nahnu fitnetun fala takfur. E ata dy me lejke që zbëtë në babil, nuk jam sonin, askujt majtin, vetëm pasi që i thonin, ne sigurisht jemi sprovë për ty, ndaj mos më ho. Pra po më tësove majtin, ta predikosh atë shfar, dhe të bësh kufësh. Pra kush e mëson majtin, kush beson të kajo dhe është i knaqë me të. Ky kam bërë kufër, pra ka dalë nga feja e pejgamberit selam. Edhe kush është pra ndëshkimi për i gjunat tjil në islam, është që i pritet koha me i goditje të shfarës. Si shka me pruër në kone pejgamberit selam dhe në kone kalipve dhe drejt basti vrite i magjistarit. Nëse kape pra para se të bënte tobe. Nëse jo, tobe është me gjisti dhe Allahu subhanu ta'ala. Gjithashtu prej anulusve dhe prishrët të islamit është përkrahja e idhujtarve, mushrikve, dhe ndimesa e tyre kundër muslimanëve. Të bëhë shpar me qafirat me idhujtarët kundra islamit dhe idhujtarëve të ti. Thotë Allahu të barë të ala për dëmin dhe rezikun e kësa gjeje, thotë, wa me jetë walla hum minkum fa inna hum minhum inna Allah lejhe dhe qawme valimin. Dhe kush nga ju i miqëson, i mbështet e i njëmon ata, a i është prej tyre, pra prej dhujtarve, prej qafirave dhe themohuse, sepse Allahu nuk e udhëzon në rrugën e drejtë popullin zullum qarë dhe të pa drejtë. Këtu ka një sjarim të vogël, thonë dietarë, ti ndihmosh ata, sepse i do për feme tyre dhe për udhëzimin e tyre, kjo është kufër dhe themohim dhe delën e islamit. E nëse i ndihmon ata se kënë interes material, se t'i japin pare apo këtë afma dhe dëshiron pasuri dhe pushtet prej tyre, kjo është gjunahu madh dhe nuk del pra nga feja. Po gjithsesi nuk shpëton nga ndëshkimi tek Allahu subhanu te ala. Anulues tjetër për anulueset e islamit që duhet të ruhemi prej tij, ta mënjanojmë dhe të përlajmërojmë prej tij, është ai që beson se disa njerëz ose do dikujt i lejohet që të dali nga shëriati Muhammedit selam, që mos shikojmë shëriatin e tij se ky është i shpiruar nga shëriati Muhammedit selam. Sikur se ju lejua Khidrit alayhis salam të dalë nga shëriati Musait sallallahu alaihi wasallam, ai është i besimtar. Pra ai që mendon se shëriati i Muhammedit selam nuk zbatohet me të edhe janë ngritur ati shfar obligimet fetare, që shmi besojnë disa prej sufistave ekstremist. Ata asfalin, asagjerojnë, asabin zekat, asbin haqë, u lejohet gjithë shka, se thonë, mua më është ngritur shfar obligimi fetare, si kam arritur gradën e jetimit, pas kërkan disa grada. Dhe kur arritur gradën më të lartë, ata, pra nuk veprojnë si mishimat e tjerë se, të bitë ta nuk zbatojnë me shëriati. Ky është kufërsh e nuk ka kufër në basti, Allahu akbar. Thotë Allahu të barët ala, për pejgamberi e selam shfarë thotë, thotë me arsalnake illa rahmetel alemin, e vërtet nuk të kemi dërguar të jo Muhammed vetë mëshirë për të gjitha bodra, për njësit e për gjinët, dhe thotë, inë arsalnake illa nasi kafa, ne të kemi dërguar të jo Muhammed për të gjithë njësit, pra askush nga kohë e dërgimit i dërgjit në lëveris, nuk ka të drejt që të qfarë qeverisi apo i gjykoj me shëriat tjetër, për poshtë shëriatit e Muhammedit selam, pra të dalin nga i shëriat, qoftë sa grinca, qoftë një gërmë. Ndaj thotë Muhammedit selam hadithin e saktë thotë, pasha atë në dorë në cili gjetë shpirti im, nuk dëgjon për mua ndonjë jehudi, apo ndonjë krishter, e më pas vdes, pa besuar atë me cilën u ndërgoj me të, vetëm se do të jetë prej banorëve të zjarrit. Pra të gjithë ata që futet krishterë që pretendojnë se besojnë Musajnë a.s. dhe Isajnë a.s. duhet të besojnë dhe profetin e fundit, vullë e pejgamberëve, dhe shëriatin e ti, dhe të vdesin si musliman. E nëse jo, ata janë prej qafirave dhe janë në të zjarë. Dhe anulusi i fundit i dhjeti është këthimi i shpinës fesë Allahu subhanu te ala.
as e mëson atë dhe as punon me të. Pra mos interesimi total për fenë Allahu subhanahu wa taala. Për këtë thot Allahu te barekuhu taala, ndaj kujdes nga një vepër e tillë. Shumë njerëz thonë se janë musliman thjesht me gjuhën e tyre. As e mësojnë tauhidin që ta realizojnë jetën e tyre, as falin namazin, as japin zekatin, as agjerojnë namazanin, as kryejnë haxhin dhe umrën, as lejojnë halalin dhe ndarojnë haramin. Pra Islami i tyre është thjesht trashëgimi, thjesht është i biri i Aliut, i Hasanit, i Zejdit, i Amrit, i Abdulit, jo nuk është për Islamin. Pra, mos interesimi total në Islami, kjo është nxjerrje nga feja. Thotë Allahu te barekuhu, thotë: "Wa man adlamu mimman dhukira bi ayati llahi thumma a'rada 'anha inna min al-mujrimina muntaqimun." Thotë: "A ka kush më të padrejt, pra më zotëm qarë, se ai që i përmenden ajetet e Allahut e më pas i braktis ato dhe u kthen shpinën. Vërtet që ne jemi hakmarës ndaj kriminalëve." Allah i quajti ka kriminal. I erdhi atij Kurani, i erdhi atij Suneti Muhammed Sallam, i erdhi atij këshillimi dhe përkujtimi, çfa i ktheu shpinën, e braktisi, e vurin loj, treguaj i panevojshë për të Islam, edhe pse ka emrin Muhammed, Hasan, Zejd, Amr, e Merav. Pra, kjo është prej emërusve të Islamit. Ndaj Allah lërsua shfarë në ka urdhruar në çdo namaz të themi, ihdina sirat al-mustaqim. Udhëzon o rrugën në rrugën e drejtë. Sirat al-ladhina an'amta alayhim. Në rrugën e atyre të cilët i begatove me mirësitë të tua. Ghayr al-maghdubi alayhim wa ad-dallin. Jo në rrugën e atyre që mbi ta trojnë zemrimin tënd dhe as në rrugën e të humburve. Dhe sigurisht Allah i begatov me mirësitë e tij, nuk ka dallim tek të gjitha këto anulues të Islamit. Midis atij që tallet, pra thotë fjalën me shaka siç e dëgjojmë në ajet, ati që ka seriozisht, pra ka për synim dhe qëllim atë që thotë, dhe ai i cili është i friksuar nga jo besimtarët, përveç ati që është i detyruar, pra i ka vendosur shpatën të fytin të koka, edhe ndoshta thotë ndonjë një fjalë apo ndonjë një vepër nga frika sepse për të shpëtuar vdekjes, por se kalbuhu mutma'innu bil iman, zemra e tij është e qetësuar dhe përforcuar në iman. Sikur veproi Amar ibn Yasir radhiyallahu ta'ala anhu, mbasi i vranë Jemen, dëshmorja e parë në Islam, Ummu Yasir, mbasi i vranë të jatin, e kishte trajtuar e masakruar një vran para syve, çfarë e kërcënuan dhe atë me vdekje pasi e kishte torturuar gjatë, dhe thoshte i fjalë fyese për pejgamberin e selam. Dhe në frikë si për torturim e si për, dhe në frikë për jetin e tij, çfarë tha diçka që e fyu pejgamberin e selam. Dhe erdhi dhe tha: "O pejgamberi Allahu, shkatërova se thash diçka fyese për ty." I thot për Muhammed selam: "Si e gjetë zemrën tate?" Tha: "E gjeta sa të stabilizuar që thua në iman." I tha: "Nëse ata kthehen prap, të torturojnë, të kështajtojnë dhe të ashtu të palajrojnë me vdekje, thot, dhe ti ktheu." Pra vetëm ky, nëse të tjerë çfarë, dhe kushdo që bie në një nga këto anulues, nuk do të thotë që ti kesh të 10 këto anulues në pyshit Islamit. Një nga këto anulues çfarë mjafton për azgjesimin, pra ke dal nga feja. Do të bësh tobe, të riportorisë Islamin tatë, të shahadetin tatë, edhe të kesh kujdes se të ardhmë mos të biesh më në një nga këto anulues. Dhe këto anulues që dëgjuam njerëzit, pra prej shtabit të Islamit, bie në to sigurisht nga ignoranca, sigurisht nga mos dija, duke mos i njohur kufijtë e fesë Allahut, dhe duke mos i njohur shëriatin e Allahut subhanahu wa taala, dhe duke mos i njohur rrezikun dhe dëmin asaj çka thon apo veprojnë apo besojnë. Pra ignoranca është armiku më i madh, ndaj dituria. Ti kthemi ta mësojmë fenë Allahut subhanahu wa taala, ta kuptojmë atë dhe ta zbatojmë në jetën tonë që të shpëtojmë. Dhe së fundmi të shtojmë dhe të shumëshojmë salavatet për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, krijesën më të dashur dhe më besnike të Allahut, duke zbatuar urdhën e Allahut në Kur'an, i cili thotë: "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi. Ya ayyuha alladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid." Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.